Unë jam e bindur se stabilokracia pa demokraci nuk funksionon. Prandaj, nuk kemi sot nevoj për stabilokratët, por kemi nevoj për të rinjë dhe të rejat, për ata politikanë që duan të luftojnë që ta bëjnë Shqipërinë shtëpinë e shqiptarëve. Dhe me qëse jemi tek frika e të bërit precedentit rajonal, po ju drejtojmë më shumë të huajve se shqiptarëve nga kjo konvent. Dëmin e partë të këti regjimi, kriminalo oligark, që ka instaluar Edi Rama në Shqipëri, desh e pësuan vlezritan në Kosovë. Pikërisht për këti regjimi, që në themel të ti ka pazare dhe jo transparencën, pikërisht se formati pazareve të oligarkisë dhe krimit e ka të shndëruar në skem dhe format politik dhe diplomatik, pikërisht se trëndafilin e Partisë Socialiste e ka zëvëncuar me uturakun e qarqeve antishqiptare, pikërisht sepse dhe në politik dhe në diplomaci flasin me gjuhën e PPP-ve, guxuan deri aty sa të hedhin në treg për turpin e tyre ndarjen e Kosovës. Dhe aq sa u desh një samit i tërë europian për t'i thënë një jo të madhe pazargjive të trojeve shqiptare. Sa më shpejt të shëmbet ky regjim, aq më shpejt Shqipëria do të kthehet në shtëpinë e shqiptarëve. Por jo vetëm kaq, edhe Kosovës dhe vëllezërve tan do t'ju largohen rrët e ziza që u rinë mbi kokë prej autokratëve dhe atyre që i konsiderojnë shqiptarët si tregun e gjithë gjallë. Zoti bekoft Kosovën, Zoti bekoft Shqipërinë.